Siç e paralajmëruam edhe në fillim, sot do të diskutojmë për bisedimet Kosovë-Serbi dhe për takimet, të cilat janë duke u zhvilluar në kuadër të procesit e që tash disa kohë janë duke u zhvilluar vetëm në nivelin e ekipeve negociuese. Këtu në studio kam profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare Dritëro Arifi. Profesor, faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën, Albana. Zotri Arifi, që nga fillimi, që nga qershore, në fakt janë mbajtur vetëm dy takime të nivelit të lartë mes presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Kemi pasur një takim në mes të qershorit edhe pastaj edhe një takim tjetër që ka pasuar atë të qershorit në Korrek. Si mundet me u zhvillu një proces i tillë, me pas rezultate nga një proces i tillë, nëse mund ta quaj kompleks, mes bisedimeve Kosovë-Serbi, duke pasur vetëm kaq pak takime? Po, unë mendoj që nuk është problemi të palët, në këtë rast të palët që kanë probleme me njohjen e kufive apo njohjen si shtete në aspektin reciprok. Problemi është e facilitusi, cili po mundohet me qenë shumë objektiv, po themi kushtimisht objektiv, dhe po mundohet veçëm që ti bëjt disa takime që ta matat pulsin se ku janë qëndrimet e palëve. Dhe pse qëndrimet e palëve shumë dijen, shumë janë të qarta, ripotencohen, vit pas viti, ne jemi në dialog që 11 vite, nuk është që jemi për fillim, dhe nuk është që fillon historia tash pikërisht me këtë qeveri, apo me atë qeveri në Serbi, pra janë gjëra të njohura, por problemi është që facilitusi për fatë kesh nuk është serioz. Dhe kjo tash e dëmëzohen edhe dialogun, edhe, si me thënë, apo edhe përfundimin e dialogut e vënë në pikë pytje. Dhe pikërisht këtu më shumë dëmëtohet pala kosovare, sepse Kosova është ende shtetë që nuk e ka, si me thënë, nuk e ka dëshmu subjektivitetin e vetë në marrëdhënjet ndërkombëtare, ende është ende fragil, në teori thirret edhe si shtete virtuale, kuptimin në thojza, që nuk është i njohur nga Kombet e Bashkuara, e kështu me radhë. Pra një mori probleme është që i kemi ne si shteti vogël i papranuar, sidomos në OKB. Dhe kjo mandej e komplikon problemin për ne. Ndërsa për palën tjetër jo shumë, sepse ata realisht janë në pozicion të mirë edhe nga aspekti politik, ekonomik, por besa edhe ushtarak. Kështu që ndërsa Bashkimi Evropian është për nga kundërshtrimi im është i humbur në kohë dhe në hapësirë, duke mos e pranuar, duke mos dashur realisht ta pranoj realitetin e cili po zhvillohet në Ballkanin Perëndimor. Pra ku pjesa më e madhe e akademikëve në botën perëndimore po e lëshojnë alarmin që gjendja në terren është shumë fragjile. Dhe Bashkimi Evropian po shtiret kinse nuk po ndodh asgjë dhe po mundohen në mënyrë diplomatike me ato shprehje të bukura që ta qetësojnë situatën kinse nuk është edhe as shqetësuese, por faktet në terren po flasin kundër, domethënë, këtij argumenti të Bashkimit Evropian. Dhe pikërisht për shkak që nuk kemi një kornizë të dialogut, në mungesë edhe të konizës kohore, atëre palë të dyja palët një farë mënyre po e gjujnë topin nga njëra anë dhe nga anë tjetër, dhe cilë është fajtori më e madha po më i vogël. Dhe kjo tash e lem për shtypjen që cila do të tjetë zgjidhja përfundimtare, se cila palë shprej dëshirat e veta, pa pasur, si me thonë, pa jetu në një kohë reale, ku nuk mire në parasysh fare kushtetutat e vendeve, nuk kjetë parasysh rëthanat të zëngjet në Balkani përëndimor, por duke parë edhe fotografi në gjërë pra të globit, se ku janë probleme sot më vitale të globit e kështu me radhë. Gjitha kjo e komplikon edhe më shumë situatën në të armën e afert, nëse nuk kemi një seriozitet se përket përcaktimit të temave. Deri ku mund të shkojmë dhe deri kur. Pra nëse këto nuk zgjidhen në një afat të mesëm, unë mendoj që dialogu do të shkojë ndoshta edhe 20 vite, 30 vite, dhe mos ketë rezultatin e duhur, të paktën nga kundërshtrimi jonë gjithmonë, nga ato që ne e kërkojmë. Dhe në anën tjetër e kemi palën e fshijën tonë veriori, cili mundohet që të gjej, po themi, copëza në marrëveshjet e kaluara që të ngrisë në nivelin teknik. Pra sepse aty realisht ajo intereson. Pra vetëm dialogu në nivelin teknik që mund të shkojë 6 muaj, 7 muaj, flasim për targa, që është një çështje aq banale nganjëherë dhe ne krenohemi se kemi arrit diçka të madhe. Po, nëse shikojmë nga ky kundërshtrim, është një arritje e madhe, por për një shtet që pretendon që duhet të ketë një diplomaci më zhvilluar, ka një inteligjencë, e kështu me radhë, mendoj që është një hap shumë i vogël dhe i parëndësishëm nëse krenohemi me një gjë kaq të vogël. Profesor, cila është arsyeja që Bashkimi Evropian nuk, nëse mund të themi, nuk e merr me kaq seriozitet takimet në kuadër të dialogut edhe këtë proces? A nuk ka edhe Bashkimi Evropian, nëse mund të them, benefit nga përfundimi i këtij procesi, duke pasur parasysh që ka me vjet që ka filluar?
pikërisht këto është problemi. Bashkimi Evropian nuk është që nuk e merr seriozisht, por për shkak se s'ka konsenzus se si t'i qasim këtij problemi apo si t'i qasim komplet Ballkanit perëndimor. Tash nëse I morëm dy paralele dhe I krahasojmë, shikoni çka ndodhi me Maqedoninë Veriore, ku Bullgaria pretendon që nuk dëshiron që të jap votën e tyre për me fillu vetëm I hap negociatat, pra, me Maqedoninë Veriore dhe gjithçka stopohet. Pra, Bashkimi Evropian ka një mangësi të madhe, pra mund të them është mallkimi I tyre që u thiqën nga demokracia e pakicës. Pra kjo duhet të bëhet një farë forme, pra udhëheqja BE-s, problemet e udhëheqja BE-s, sepse aty nuk ka konsenzus për çështje kryesore siç është këtë rast Ballkani Perëndimor dhe ata I din pasojat se çka mund të vinë. Por problemi është që nuk kanë, si më thon, vendimarrje politike që jep kohë këtyre çështjeve. Për shembull, nëse mund ta marrim se si duhet bëja ndoshta tu udhëheqje, ndoshta ne nuk mund të shesim men, por të japim ide se po vret që ka dhe mungesë idezë në BE, sidomos nga largimi I Merkel më askush s'fol, tash do të fol për Ballkanin Perëndimor, si duhet të zgjerohet, si janë alternativat. Pra, BE-ja ndoshta duhet ta ndryshojë qasjen e vendimarrjes. Pra, duhet ta bëj ata që paguajnë më shumë lek, ata duhet të kenë vendimarrje më të madhe. Pra, kjo është problemi. Dhe nëse BE-ja vazhdon me këtë ritëm të funksionimit, ku së fundi para 3-4 muajve edhe ish ministri I jashtëm gjerman, ka kërkuar që të ndryshohet traktati I BE-s. Nuk mund të BE-ja të funksionojë dhe të zhvillohet nëse gjithmonë, domethënë, miren parasysh demokracia e pakicës. Sa pra BE-ja nuk do të funksionojë. Dhe tash nëse I kthehemi Kosovës, e dim që pesë vendet e BE-s nuk e kanë njohur Kosovën. Dhe nëse po themi Bashkimi Evropian nuk është gjendje me Ebin, Slovakin, Çiprën, me pranu Kosovën si shtet për shkak jo të Kosovës, por për shkak të interesave pikërisht të Bashkimit Evropian, sepse çdo konflikt që mund të ndodhë në Ballkan nuk do të rrihet vetëm në kufit e Ballkanit Perëndimor, do të shpërndahet sidomos nëse gjitha zonat përreth që janë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe pra këtu do të atakohet edhe vlerat, atakohen edhe vlerat e Bashkimit Evropian. Problemi është që Bashkimi Evropian nuk është duke besuar në vlerat që ka pas. Kjo është një problem shumë më I madh se sa këto gjë që po ndodhin. Se po të kishim besuar në vlerat me të cilat është ndërtu fundamenti I Bashkimit Evropian në barazi, liri, drejtësi e kështu me radhë, nuk do të hipshin hapësirë kaq shumë Serbisë. Kretë din që problemi është Serbia, nuk është Kosova, as Bosnia. Po problemi është që Bashkimi Evropian e ka toleru sepse nuk ka zgjidhje, se nuk ka përgjigje në fakt se si me e zgjidh këtë çështje. Dhe kështu kemi tash një komplikim kretë së situatë dhe palët e treta e shfrytëzojnë jashtëzakonisht mirë inteligjente. Por problemi është që edhe SBA-t realisht e din ku problemi, por edhe të SBA-t ende s'ka një vendimarrje politike se cila është zgjidhja. Sepse më kujtohet në fillim këtij viti Meldin Albright në një që ka pasur një dëgjim në Kongresin, kur ka qenë ish kongresisti Elliot Engel, e ka thonë me një zë trishtues, ka thonë që po trishtohem sepse edhe SBA-t nganjëherë thotë po e njohin Kosovën si gjysmë shteti. Pra ky është realiteti që po ndërtohet dhe ne këtë narracion nuk kemi duke e kuptuar. Prandaj ne duhet të insistojmë që ta zgjidhim që të shkojmë në marrëveshjen finale sepse çdo vit që po banohemi po ndryshon fotografia e BE-s. BE-ja po shëndrohet në një vend jo më demokratik. Shikoni antar të ri, po ashtu në librin e saj, Medin Albright e ka një libër briljant ku thot paralajmërimi I fashizmit dhe I paraqet indikatorët apo ato pjesë të matëse të politikë bërjes së vendeve ku vërehet që ka elemente fashiste. Dhe thash nëse shikojmë se çka po ndodh në vendet e reja të Bashkimit Evropian, sidomos në Evropën Jugëlindore, e vërejmë që ka elemente shumë të shteteve jo demokratike. Dhe kjo është shqetësuese sepse këto vendet demokratike po vërehet që përkrojnë Serbinë dhe pijapin edhe, si më thon, favore për mua antarsu sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Pra këtu ka një anomali të madhe në mes të gjitha këtyre problemeve që ne po I diskutojmë. Që I bie barrën e problemeve të Bashkimit Evropian dhe të shteteve anëtare të BE-s me një farfurë me bartë Kosova, eventualisht edhe Serbia. Megjithatë, sot ka gatishmëri prej institucioneve qoftë kosovare, qoftë serbe për me shku drejt një procesi të tillë. Unë mendoj që palët në këtë rast, pra palët në negociuese Kosovë-Serbi nuk mund të zgjidhin problemin, mund ndoshta të kenë dëshira të mira, por problemet në terren janë të pamundura të kalojnë pa një ndërmjetësues serioz. Dhe këtu është çështja sepse serbët dhe shqiptarët ende nuk kanë pajtim. Pra që është neglizhu shumë edhe nga ndërkombëtar, po edhe nga SBA-t, pajtimi në formulë është neglizhu, harrojnë krimet, harrojnë ato gjëra se s'ka rëndësi. Ka rëndësi, dhe që 80 vite kanë kaluar nga krimet e Evropës naziste kundër hebrejve dhe hebrejt që ndrojnë prapa aty në parimeve. Pra aty ku shkelet parimi, hup mandej kuptimi
I vlerave njerëzore. Prandaj, problemi është që pse s'mund të ketë marrëveshje reale mes Kosovë-Serbisë pa një ndërmjetësues serioz, sepse nuk ka pajtim mes popujve. Pa ndodhur pajtimi, është shumë vështirë të arrijë çfarë do marrëveshje të tillë. Shikoni, ne e patëm për targa problemin, po themi kushtimisht, kem të bëni konflikt armatosur. Për një vendim të një shteti që është një vendim shumë administrativ, por që kuptohet që e prek, domethënë e prek substancën e shtetit, pra atë simbolin. Dhe kur ti për targa nuk mirësh vesh, imagjinoje për çështje më komplekse. Zotëri Arifi, çka mundet me bë në Kosova dhe eventualisht edhe Serbia në këtë rast, duke pas parasysh që ndikimi I shteteve jo anëtare, po edhe ato që nuk janë pjesë e BE-s për caktimin e ndërmjetësuesit të dialogut është I vogël nëse mund të them jo ekzistant. Tash Kosova mund të bëj shumë edhe pak, por çka ajo çka është serioze çka mund të bëj Kosova është që të aktivizoj komplet, po themi, komplet atë karocerinë e diplomacisë. Pra ta fuqizoj, ta bëj një upgrade, pra se jo vetëm me ambasadorët që I ka, po duhet të bashkëpunojmë me të gjithë intelektualët që ekzistojnë jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Pra duhet të kemi, domethënë, eksperta edhe nga SBA-t, edhe më tjera të bashkimit evropian, por edhe nga Shqipëria, mos harojmë, mos ta nënshmojmë Shqipërinë. Ka diplomatë të jashtëzakonshëm të karrierës, që I kanë kaluar të gjitha barierat, domethënë, prej OKB-s, në Këshillin e Sigurimit të tjera të tjera. Prandaj duhet të shfrytëzojmë këto asete që të lobojmë, ta bëjmë një lobim më strategjik, më të fuqishëm, pra t'ia shpjegojmë botës se cili është dështimi se në fakt mos realizimi I marrëveshjes Kosovë-Serbi në një afat të shkurtër do të jetë dështim edhe I perëndimit. Imagjinoni gjithë investim që është bërë për luftën, për me shliru Kosovën dhe perëndimi po e lënë me ikë nga dora një rajon I tërë. Për shkak të një shteti problematik pra. Ky nuk ka vetëm dështim I BE-s, por është dështim edhe I SBA-ve. Duhet me kuptuar dhe SBA-t që nëse nuk e zgjidhin problemin, edhe dihet cila duhet më qenë pala, cila duhet më kërku falje, cila duhet edhe juridikisht me u ndëshku, cila për fat keq nuk është ndëshku. Prandaj nëse nuk jemi serioz në këtë rrugtim, këtu nuk jemi vetëm kosovar fetor, kosovarët duhet ta provojnë paktën që deri tash nuk e kemi bën një gjë të tillë. Domethënë ne nuk e kemi në agjendë, ne nuk kemi, domethënë mentaliteti jonë është mentalitet harrus. Pra ne nuk kemi konsistencë në atë mentaliteti dhe dijen tonë qytetare. Për shembull, në ambasadat e Kosovës duhet të ekzistojë, po themi kushtimisht një muze I krimeve që janë në Kosovë. Po themi figurativisht apo vizualisht apo në aspektin e librave kështu me radhë. Pa ku duhet të vetëdijsohet të gjithë opinionin se çka ka ndodhur me të vërtetë në Kosovë. Dhe shumë pak njerëz e dinë sepse po ndryshojnë gjeneratat e vendimarrjen politike në Evropë. Dhe ata tash nuk e kuptojnë mas 30 vjetëve çka pse po rikthehet një tjetër problem, po rikthehet sepse nuk është përfunduar puna. Puna nuk ka përfunduar. Dhe unë mendoj që i vetmi zgjidhje është pak gjua më e ashpër e sidomos e SBA-ve. Sepse faktikisht rrethonat në Ballkanë që janë krijuar në Bosnjë Hercegovinë, në Sarajevo, në Malin e Zi dhe në Kosovë, po na rikujtojnë vitet e 90-ta. Pra gjuha, po them, gjuha është e përdorur sikur në vitet e 90-ta. Por këtë rast, Serbia është pak, po themi më me fat, se kinse është demokratizuar edhe sipas Komisionit Evropian, pra presidentes së Komisionit Evropian, e cila në një farë mënyrë e inkurajoi Vučićin që ka bërë reforma të mira në drejtësi, pra dhe kjo është pak mu pa me shumë një këndvështrim shumë serioz se çka thotë kanë Bashkimi Evropian, a janë gjërat ashtu si duhet, Dhe po ashtu, Serbia në farë mënyrë po privilegjohet edhe nga vetë bashkimi Evropian, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, Serbisë nuk pithuhet deri ku kufiri. Serbia i ka tekalu kufit, por nuk pithuhet. Edhe problemi është sepse ende nuk ka vendimarrje politike. Pra, si këndej dhe andej. Por në mendoj që vetëm të bashkuar NATO, po them NATO, SBA dhe Evropa, mund të zgjidhin problemin e Ballkanit. Nëse nuk bashkohen këto instrumente, përmjedhon zgjidhje këtij konflikti që nuk është kryer realisht, konflikti në Ballkan ka mbeti pa përfunduar. Nëse mund të më kthy pak të me pas në qendrën prej juve lider me politikën e jashtme, ka 8 muaj, 9 prej kush është marrë udhëheqja e re drejtimi I qeverisë në këtë rast nga kryeministri Albin Kurti. Si e shehni çasjen e politikës së jashtme, në këtë rast e krye diplomatës Donika Gërvalla, ka shi dialogut edhe ka shi këtij lobimi që ju po e përmendni dhe po e kërkoni? E vërtet nuk po lidhem me një person me emra, s'është me rëndësi emri, por më me rëndësi procesi. Po nëse nisim për institucionin si proces, pra nëse do ta kishim bë me nota, po bëjmë pak edhe çështë arake, sepse
faktikisht gjendja është e tillë, po është edhe e trishtueshme, sepse nëse kishim marrë me nota studentore sa e ka marrë kaluse, mendoj që një gjashe e lodhur. Pra me nxjerr kanë kalu provimin sa për këtë politikës së jashtme që është shumë dobët. Pra vetëm ndrimi I ambasadorëve në atë mënyrën brutale, domethënë agresive, kishin ne po bëjnë reforma dhe I ndrun sa ambasador për një herë dhe u kriju një vakum shumë I madh. Edhe sot kemi ambasador fuqi. Po domethënë kjo është tregon sa janë serioz në politikën e jashtme. Pra ajo dosht më bën në mënyrë më strategjike, edhe jo më ndru gjithë për një herë sepse duhet mi po performancat e atij ambasadori, ka qenë I mirë, nuk ka rëndësi është politik se ambasadori e përfaqëson shtetin, jo një individ. Ai emri I tij është irrelevant, po është emri I punës që bën ai. Ai e bën atë punë në emër të Republikës së Kosovës, jo në emrin vetë personal. Prandaj ka aq shumë ka inate mentalitet ballkanik për fatkeq nuk po mund me të kalu as kjo qeveri se për të kalon, që për mua është një kthim mbrapa sepse peso qeverisë kumprit që më thënë shumë më progresive, jo më regresive. Prandaj tash ne ende jemi në pritje kur do të vendosen ambasadorët, kur do ta marrin agrimantin nga shtetet price dhe mandej është integrimi tyre në shoqëri, atje integrimi në institucione, njohja, krimi I rrjetit që mund të marrë edhe disa muaj apo një vit kohë, mbarësisht mandej nga aftësitë e dia ambasadori, që I bie thjesht gati një vit të gjysmë jemi pa ambasador serioz në këto vende dhe në vendet më të rëndësishme ku ne duhet të lobojmë, jo vetëm për njohje, por edhe për shumë çështje tjera. Dhe kjo tregon tash seriozitetin edhe në politikën e mbrojtjes, sepse realisht është një shprehje që thuhet në diplomaci, politika e jashtme është reflektim I politikës së mbrojtshme. Ti kthehemi edhe një herë bashkëpunimit mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka prej marrjes ose prej ndryshimit të udhëheqjes së administratës amerikane ka pasur, nëse mund të them, një riangazhim, një rifuqizim të bashkëpunimit mes tyre, por që nuk ka sjell deri më tash rezultate konkrete. Sipas juve, cili është dashme që jemi bashkëpunimi mes Bashkimit Evropian dhe SBA-s në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi dhe sa kishme qenë ndihmues qoftë për Kosovën, qoftë edhe për vetë Bashkimin Evropian, emrimin një ndërmjetësuesi në këtë proces. Unë mendoj që raportet në krahasim me administratën e Trump janë shpërmirësuar jashtëzakonisht, por ende janë në fazat fillestare, sepse thash në të dyja vendet mungon një vendim politik, karshisë se si do duhet të duket Ballkani, po themi në vitin, dy vitet e ardhshme, tri vitet e ardhshme, pra ende ka një po themi ende s'ka vizion të qartë në lidhje me këtë çështje. Duhet të thellohet raporti, por BE-ja në farë mënyrë e ka pranuar që nuk ka kapacitete, mekanizma se si duhet të çoset politikës së jashtme, pikërisht për ato gjëra që I thanë për shkak se s'ka konsenzus rreth kësaj çështje. Dhe ka kërkuar në farë mënyrë vetë BE-ja ka kërkuar ndihmën në SBA-ve. Por edhe SBA-t janë ende në një proces sepse mos harrojmë post-Covid I kalon të gjitha shtetet dhe kalon edhe SBA-n, pra edhe fuqinë më të madhe në botë. Dhe kështu që është në rikuperim edhe të rrëqen nga Afganistani, por tash fokusi mund të jetë ndoshta më I madh në Ballkan ku pikërisht duhet të krijohet një vizion I qartë se si duhet të duket Ballkani në të ardhmen. A duhet të jetë një zonë euroatlantike apo duhet të jetë një zonë e vendeve të treta pa paleve që janë troublemakers, siç është për shembull Rusia, që nuk kërkon me integru, por kërkon me dezintegru Ballkanin perëndimor kundër strukturave euroatlantike. Pra nëse nuk e kanë qartë këtë dhe nëse nuk veprojnë shpejt, mund të komplikohen gjërat. Prandaj një bashkëpunim SBA, NATO dhe BE vetëm mund ta ngrit nivelin, domethënë edhe të dialogut, por unë si po e shoh se si po rrjedhin gjërat në mënyrë shumë ngadalshme, nëse në Ballkan pak më shpejt. Atëherë besoj që prapë do të kthehemi në Washington, që për fatkeq, domethënë prapë po tregon BE-ja një jo seriozitet karshi krejt kësaj çështje, sepse vetë Bosnia Hercegovina pra se si është lënë që 30 sa vite, kjo shpjegon, shikoni tash, ku I kthehet bumerang pikërisht vet botës perëndimore. Pra një investim kaq I madh 30 vjeçar, po më në fund po dyshohet që a do dyshtoj, dhe më thënë, kjo është e çuditshme, se këtu asë nuk ishtë dashur që të mendojmë, a duhet të dyshtoj një projekt I botës përëndimore. Pra ndaj, gjitha këtu e në pikpytje cilat duhet fuqit e mëllat të japin në kaje, se për ndryshe Balkani, si Balkan, si gjithmonë fol me gjuhën primitive, agresive, jo bashkëpunuese. Sa I përkat emrimit të ndërmjetësuesit të SBA-s? Kjo do të jetë një pyetje shumë e rëndësishme në të ardhmen e afër, por besoj që SBA-t nëse vazhdon kështu trendi I këtyre lëvizjeve negative në Ballkanin Perëndimor do të detyrohen
do detyrohen, jam I bindur që ta emërojë një përfaqësues pra politik që është direkt që vjen nga shtëpia e bardhë për ta negocuar se tash nuk është pyetje më vetë Kosovë-Serbi, po po komplikon situatën në Bosnë dhe Hercegovinë është jashtëzakonisht e komplikuar sepse komiteti serb është larguar nga presidenca e Bosnjës dhe kështu dhe nga të gjitha institucionet tjera të konfederatës, kështu që ka më pas probleme edhe në të ardhmen ku serbët kanë shprehur dëshirë që të ndajnë apo ti pavarësojnë disa institucione kryesore, vitvaqin, doganat, e kështu me radhë, që kryoni problem këtë tjetër në Bosna dhe hup kuptimi mandej shteti për bëshnjak në formës e si është, dhe kështu mandej ajo përreflektohet në Maltëzi, cilë është një qeveri shumë jo stabile, se përket do më thonë qëndrimit pro-perëndimor, dhe këthemi në Kosovë ku problemi është edhe maj theluar për shkak se e kësa një ndarje thel etnike, e cila Serbia në farmënyri ka marë pengësër të Kosovës, dhe po I shfrytëzon për nevojat e veta politike të mbrendshme, por edhe të jashtme kur ka nevojë më të rregullt se kinë sa ta janë faktor stabiliteti që është e kundër ta janë faktori më destabilizus Balkan, por për fatkeq ende bota perëndimore nuk I ka kthyer përgjigje serioze. Duke pas parasysh krejt këto që I përmendët dhe kanë mbetur rras 2 muaj deri në fund të këtij viti, çka mundemi me prit prej bisedimeve mes dy shteteve, qoftë këtë vit, qoftë edhe në vitin 2022, jam bo me 10 vjet prej kurse ka nisë ky proces. Është vërtet se përket hapit të parë shërbë vetëm ka fillu të bëj, pra ka angazhuar njerëz më të mirë që kanë diplomaci, që kanë njohuri me Ballkanin, që kanë kështu kyçur në negociata gjatë luftës, pas luftës, pra ka një bagazh të mirë diplomatik që kanë përvojë, kanë eksperiencë, por kanë edhe besueshmëri, shumë do të thonë edhe besueshmëri janë politik, pra ata kanë besueshmëri shumë të madhe edhe në shtëpinë e bashkë, si krijesë kështu me radhë. Prandaj vendosja këtyre personave në pozita të caktuara në Serbi, Kosovë, Bosnjë e Hercegovinë, po tregon që po tregon që shërbaja ka rikthyer interesimin e vetë në Ballkan, por tash mbarët edhe nga faktori I Bashkimit Evropian se sa do ta mbështesë SBA-n në iniciativën e tyre. Nuk mundet të SBA-ja të kërkojë diçka tjetër edhe bëja të po themi të mos fles. Dhe kjo krijon mandej disbalanc në politikën e jashtme të dyja këtyre partnerëve. Dhe mandej jep sinjale jo të mira te palat e tjera. Kështu që duhet të jetë një koordinim më I fuqishëm, por unë mendoj që edhe sanksione duhet të shihen si mas shumë e rëndësishme. Edhe ndoshta edhe jemi vënë, apo Evropa është vënë, po Evropa zakonisht nuk ngutet kur, a Jugosllavia u shkatërroi që Evropian tashi do kemi ku. Prandaj është pyetje është sepse BE-ja nuk ka adresë, kështu që SBA-ja duhet ta merr pak më seriozisht. E di që nuk është vetëm bara SBA, sepse SBA-t e kanë mbyllur në 2008 realisht çështjen e Ballkanit të Kosovës. Por për shkak që BE-ja ka neglizhu, dhe tash duhet prapë më rikthy, sepse SBA-t më shumë të interesuar në Azi, sepse problemi aty është shumë real problemi në Azi dhe në Azinë e vogël, por edhe në Evropën Jugendore, për shkak sepse bota ruse është më e fuqishme dhe më e rrezikshme se sa Ballkani I vogël, por ta shohim se si do të rrjedhin ngjarjet në të ardhmen e afërt. Që I bje gjatë këti viti, mirë po dhe në pjesën e partë të vitit tjetër, nuk mund të presim gjithka. Gjatë këti viti nuk besoj jo si jo, gjatë vitit të arshëm krenë varët nga intensifikimi I diplomatisë amerikane. Vetëm aty mund të shihet të një shpëtim, por deri në qershor nuk besoj që do të ketë lëvizje, por duke njoftur ish ambasadorin Chris Hill, besoj që ai do të bije para aktit krym të dyja palët në një marrëveshje reciproke normalisht për njohjen e të dyja shteteve, sepse në State Department së fundi pati edhe një dëshmi, pra një ndëgjim të Pablo Escobar, sepse mbi emrin e tij kanë arkosin anonim jo fort të mirë për shumicën e njerëzve që njohin krimin e organizuar. Pra zoti Escobar pat një prezantim në SBA në Kongres dhe ku prezentoj që çështja e la në mënyrë shumë pak të jo të detajuar çështjen e njohjes, pra tha do të ishte ideale. Kjo është edhe një sinjal tjetër që SBA-t po dojnë me kry punën, por nga njerë më varët edhe se si mund të përfundoj puna. Përndaj du t'jemi shumë kohishend këtë qështje, sepse SBA-t po në shikojnë me një sy jo bashkëpunus. Kjo të du t'pytë qeveria, pse ka kaq sinjale jo negative nga SBA-ja për këtë qeveri, ta duhet të jenë më të hapur, nuk duhet të flitet me SBA-n për mes Twitterit dhe Facebookut, kjo është gabim amatoresk fëmiror, do të jemi shumë serios këtë çështje, nuk bën të bëjmë shaka, pra duhet të debatohet me së departamentin në shtëpinë e bardhë, të jepen alternativat edhe tonat, pse jo, të jepen, por të argumentohen mirë, pse janë të rëndësishme, e kështu me radhë, pra nuk mund të sillemi kinse s'po dim çka po ndodh në SBA. Sa
kanë mujtë me që indikua se këto zhvillimet e fundet që nga shtatore nëse mund të me tutje në Kosovë për edhe në Serbi për këtë në mëzvazhdimin e bisedimeve të nivellit lartë Kosovë-Serbi e kam fjallëm për punën e aksionit në veri që patëm disa javë blokada që urdash direkt ndikimi I një palet të tret për me uzgjith si zet e aksionit të fundit në disa komunat në Kosovë, kundër kontrabandës edhe krimit të që është përdorë në një form tjetër nga pala serbe. Si shohim nga një këndvështrim krejt tjetër që është në dy aksione, si do mos aksionit të parë, për më ka qenë ma I rëndësishëm, unë mendoj që ajë aksioni farë mënyrë i ka zhu nga gjumi plot evropian, jo Amerikanë, se Amerikanë veç kanë tjetër qasje, por evropian i ka zhu nga gjumi që Kosova qenë ka shtetë, seriosisht, dhe po më I ka me morë vendimi edhe të pambarura, se I përket dhe me thëmë brotjes teritorit, integritetit, simboleve, se ajo është, mande është pa një fotografi pak matë madhe, nuk ka qenë vetë qështja e targë, se për targë anë dërgohet njësia speciale. Për ndaj, më në mendoj që kjo ka posër efekt pozitiv për me ngrit nivellin e dialogut. Për mande, qeveria gjatë rrugës bëri disë hapa të vogël në brapa, por si do të qoftë, si akcion me nëj ka qenë simbolik e mirë, që me ngrit, dhe me thonë, qështjën e dialogot, që me shku në atë marveshën finale, sepse sa ma shumë po flasëm për qështje teknike, unë po mendoj që pëhupëm nga pak për në zbejët shtetësia. Sepse gjithë më po du të flitit për qështje teknike, që flitit vetëm për Kosovën, për jo me Kosovën. Kjo është dalim fundamental, pra du të ndryshojmë narracionin që flitit me Kosovën, pra vetëm për qështjen finale. Dhe mandej, teknikalitetet tjera mund të debatohen kur Serbia një Kosovën pa problema, ato e në qështje mandej fëqinsisë e mirë, bashkëpunimi, e kështë me radhë, mandej ato e në kretë mandej qështje sekundare shëndrohen, për jo në qështje primare, për në qështje sekundare apo terciare. Që si pas juve prapë endë Kosova nuk është palë e dialoguse? Po nëse shofim marveshin, përshka këse bëja ka neutralitet, duhet me kuptu që është edhe një rezolut në kështë sigurimit një 244 ende aktive. Duke e po gjitha këto elemente dhe nëse shkojmë marveshën që është nënshkruar, të figuron Beogradi, Prishtina, asë një simbol nuk është shtetëror që ka marveshën mes dy shteteve, po mes dy njësive administrative, që është në kupton që bëja një farmonyre në një ende si një teritor neutral. A ka qenë neutrale reagimi bashkimit evropian ka shi këti aksioni? Reagimi bashkimit evropian asë njerë nuk është neutral. Pikërisht për shkak sepse bashkimit evropian e ka bojë një gabim, më në menoj, krucial, që kam I kushtu shumë bashkimit evropian në të armë në afert, është sepse kanë hapur negociatat me Serbim, për ta fa është e komplikume situata sepse Serbia në kushtetutën e vetë, kër I ka hapë negociatat e ka posë edhe Kosovën e ka brenda kushtetutës. Dhe kjo I bije që Serbia e ka në kështu të një teritorë që nuk e kontrolon. Kjo është në më tonë shkelje flagrante të gjitha vlerave të bashkimit evropian. Dhe bashkimit evropian I ka mbyllë dy sytë, kam pra Komisioni Evropian, dhe ka thonë që Serbia është e gatshme mi hapë negociatat. Po është edhe këshilli edhe shtetantare e kanë pranu si një akt të krymë. Pra është pra ne thonë beja nuk mundet kur me qenë neutral. Beja është, në më thonë, subjektine këta që është shumë pro-Serbis në është jo me vullnet, por përshkak se kanë nënshkru një dokument që e një Serbin e ka hapë negociatat me Serbin me një teritor që nuk e ka dë vetjen. Dhe kjo është shumë e qudishme se si Evropian asë falje nuk kërkojnë, më thonë asë nuk tërprohen ma. Profesor, që është me bojë qeveria Kosovës në njërë që me pas një inkuadrim shumë atë malë të shteteve të bashkuarat Amerikës në këtë proces? E kemi një qeveri tjetër, një qasje tjetër të qeveris aktuale, ka shi qeveris paraprake, që është arrit një marveshje e Washingtonit e që një pjesë gogje madhe e saj kontestohet prej qeveris aktuale? Po, problemi saj qeveris endë vazhdo në të jeti. Një ka njëherë, po thomë, se si nuk kanë mësu asgjën nga mësimit e mara, se njeri u zakonisht mëson gjatë jetës, kur e bo një gabim e mëson dhe nuk e përsërit me. Po vazhdojmë me njëtë atë gabime, po flasin publikisht që nuk fjallën e fundit, që është gabim taktik dhe teknik, nuk mund të flitet fjallë e fundit e para. E para, dhe me thonë, komunikimi të tërë nga njerë me State Departamentet, betë përmes Twitterit, Facebookut, që është prapë një gabim amatoresk, dhe me thonë, jo pjekuri diplomatike shtetërore, këta du të ullen seriosisht të flasin dhe të prekrojnë iniciativat e shëbave që janë në rajonin e Balkanit përëndimor, por gjithmonë me ide të reja se si duhet të duket dhe me ide konkrete se pse kjo është në favor të Kosovës dhe është në favor të tjerëve. Pra na duhet ta gjithmonë ta respektojmë kushtetutën tonë, sepse kushtetutën e në është multietnike, desa është kushtetutën duhet ta respektojmë ashtu si është, nuk mund ta shohim ndryshe. Dhe së fundi e kemi po ashtu edhe një, mënej që 4-5 vite është morë një vendim i gjykatës kushtetuese pikërisht për temën më nxehtë që po flitet për tokat e manastirit të Deçanit që gjykata kushtetuese realisht ka dhënë që I takojnë atyre për mi menaxhuar dikon
në të zgabojë 24 hektar dhe ne tash atë vendim as nuk e morëm parasysh as për bazë. Do thonë kjo tregon që nuk kemi shtet demokratik sepse demokracia nuk është selektive. Demokracia duhet të jetë e barabartë për të gjithë pavarësisht etninë, ngjyrën, racën e kështu me radhë. Prandaj duhet të jemi më serioz këtë çështje sepse realisht pranimi I atij vendimit të gjykatës kushtetuese na favorizon dikun tjetër. Duhet me pa fotografinë më të madhe dhe në fund ditës ajo tokë është e Kosovës, nuk shkon Mars, aty mbetet, aty zhvillohet, aty jeton dhe mund ta shfrytëzojmë edhe për çështje kulturore historike edhe për turizëm. Sepse tokë e Kosovës, nëse besojmë që tokë jonë. Kështu që nuk duhet të tregojmë as naiv në disa çështje dhe patriota në disa çështje tjera që ndoshta nuk kanë shumë relevancë për politikën e mbrojtshme. Kur përmend të gjykatën kushtetuese kemi edhe një vendim të gjykatës kushtetuese lidhur me asociacionin, me formimin e asociacionit që në fakt qeveria aktuale refuzon kategorikisht me themelu përkundër këtij vendimit që I ka rrëzuar vetëm disa pjesë të marrëveshjes, në anën tjetër kemi një presion gojë të shtuar nga pala serbe për këtë samelem, si shdasht me ju qasë qeveria Kosovës kësaj marrëveshje? Pikërish pala serbe për nështumë në aty ku ne për jemi ma dopë. Në më thonë përshkak sepse e thashtë dhe njerë kërëministri e për e foli fjallin e fundit parë, në e fjallin nuk du të flitet asë në publik fare, nuk e njofa pa du të abes, du të abes, në e flitet në dialog në të restë në mbyllër, aty I tregon vendimit e tua. Në rafshën diplomatik du të vitet në termat të përgjithshëm që mos litem në kuptohës se qëfar veprimit do të bësh ti. Kur ti ma të regonë më veprimin, unë të e përgjigje me njerë. Përndoj është, po thëmë është jo pjekuri diplomatike edhe kymnisit edhe thuja se gjithë institucioneve qeveritare. Përndoj duhet, kjo që është të thash, duhet të diskutohet vetëm me shëbanë, se si duhet të zgjidhet, cilë është opcioni jonë, a pranojme asociacioni me komuna, me pa kompetenca, me kompetenca, qka përfitojmë nga, dhe më thonë, duhet me definu më izbari se qka po dëshirojmë ne, që me mujtë t'i ofrojmë shëbave se cili është vergjoni jonë që e pranojmë apo jo. Nëse nuk e pranojmë, pse se pranojmë, cila mund t'janë defektit e tëre. Pra duhet t'ke trukëm njerë për partnerve tonë, më ndej dalën në publik të flasëm, dhe në publik duhet flitit masit të përfundon, apo t'jemi ofer marveshës, jo flasëm para diçkaje që më ndej për la tjetër mund për e shudzon njerë zakonisht mirë, lojtarë shumë të mirë, për la tjetër lojtarë të onë për janë ende në nivel të ligës së dytë, pra pa e kuptu mirë diplomacisë si funksionë, nuk është patriotizm e thonë vetëm jo, ajo joja ka, mund është përthonë në 1 milion forma tjera pa e thonë fjallën jo. Pra kjo është e qështja se si duhet mi ju qasë këti problemi, por o mendoj që edhe përëndimin, një farë mënyrë, pra bota përëndimore, kërë përfusum, edhe shëbanat, jo dhe bëjen, një farë mënyrë, neglijimi dialogut, një farë mënyrë, neglijenca e ma dhe gjithës përfundimtare, po e dytyrojnë palët më këthyti i dete vjetra, që I bje do më thonë sepse asociacioni me kompetenca ekzekutive nuk e betëm bosnizim, ne që përmendojmë. Ajo është një farë mënyre korrigjimi kufirit për thuhet me termat të tjera. Përndaj kështë në diplomacim shenë gjanat, kështë që ata mund të apin dhe një alternativ tjetër, thënë, okej, ne do t'i apëm për shemëll. Kjo është mjërë hipotetike, po se qka mund të ndodhë, sepse jënë shumë gjana, jënë thonë dhe që mbo, edhe mund të thënë dhe mund të më bënë apo të mos bënë, por ne pimorëm si alternativa. Ato që ka thonë edhe grupi kontaktit para 3-4 mujve, neve nga u ka dokë shumë jo serioze, por rjedhat aty për nga dërgojnë, që do të ketë një asociacion, ndoshta jo me kompetenca shumë të fuqishme ekzekutive, por me kompetenca ekzekutive të buta. Qëka në kompetenca jo, që është e mandejt definicioneve. Ndërsa mund të ekziston edhe një asociacion në lugin të Preshevës me kompetenca të buta. Pra kjo pikërisht, nëse përkthej me gjunë e vjetër I bjen, një falloj korrigjimi kupirit, por jo në kuptimin klasik. Qeveria është duke insistu në, ka propozuar në fakt këshillin nacional, formimin një këshillin nacional që me një farëforme me zëvëncu këtë pjesën e asociacionet. Po ne mund të propozojmë shumë qëka, kjo shumë mirë, por nuk mbarët vetëm nga ne. Për me propozu diçka të tilë, dush të kesh të pakten një harmonizim me partnerët tanë se diri ku mund të shtysh gjanat. Ne mund të propozojmë për fuqien diplomatike, politike, së flasë më shtarake, është e minimizuar në këtë aspekt. Pandaj na duhem aliat dhe partner shumë të fuqishëm. Dhe kjo qeverie, dhe cëla do që vije mas kësoj qeverie, se po vreje që nuk ka shumë vullnet me zgjithë qështjen e me Serbinë, e që përna kushtonë, jetë zëvënë shumë edhe me zhvillim ekonomik, edhe me emancipim, edhe me gjitha gjana tjera, që përna shkujmë brapsht, u mendoj që duhet me ditë një gjë, i vetmi aliat strategik për Kosovën është dhe dojenë shëbat. Të të tjera kënë vlerë shtuar, por nuk kënë vendimtare. Zotëri Arifi, shumë faleminderit për kohën tuaj. Ju faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, në fillim ju ftoj që të ndiqni ngjarjet që karakterizuan datën 3